e them me shumë qartësi, ne ju kemi besuar për çështjen e vizave, çështja është pezulluar nga ana e Francës, sepse bëhet respekt, ka të bëjë me respektin e fjalës së dhënë, dhe fjala nuk po mbahet. Ndërkohë, Fiorella pati edhe një moment tjetër të rëndësishëm në konferencën e përbashkët me presidentin francez Macron, i cili bëri të ditur se ka pezulluar procesin e liberalizimit të vizave për Kosovën, që do të hynte në fuqi nga janari vitit të ardhshëm, sepse nuk është mbajtur fjala e dhënë. Kujt i referohet zoti Macron? Duhet themi sot, Denisa, nga Tirana, Kosova mori një lajmë të kish nga Franca në përmjet presidenti Emmanuel Macron, i cili deklaroj se pavarësisht i dham të drejten që nga një janari 2024 Kosovarat të ketë mundësi televizin të lishën në bashkimin Europian, tashmë në kërkes të Francës, ky proces është pezulluar. Kjo do thotë si pas Emmanuel Macron se liderit e Kosovës nuk e ka nëmbajtur fjallën përse përket rrugës e dialogut. Dhe madje, jo vetëm që ka pezulluar duhet themi vizat, por i ka dhënë tre detyra Kosovës edhe Serbisë. E para njëra përsa i përket riorganizimit të zgjedhjeve në veri të Kosovës. Njohin autoriteteve atje në përmjet të gjithë serbe që duhet të marrin pjesë dhe njohin asociacionit të komunave serbe. Ka qënë ky mesaj Emmanuel Macron për Prishtinën zyrtare dhe nga anë tjetër, i ka kërkuar presidentit Aleksandr Vučić të dënoj sulmin 24 shtatorit, por pa e bërë vetë, Franca duhet të themi një gjithë të tilë në përmjet presidentit francez dhe nga anë tjetër ka kërkuar një përgjithshmëri nga ana e presidentit Vučić, gjithashtu edhe kryeministit Kurti, por duke përmendur, edhe duke referuar të takimeve të fundit që ka pas presidenti Emmanuel Macron, edhe për homologun e tij të Kosovës, Vjosa Osmani, duke deklaruar që ky është momenti për të pranuar planin franko-gjerman, ose për ndryshe situata mund të shkojë edhe më keq. Ky ka duhet në këtë konferencë përveç të vizitës historike, ky ishte një lajm, por jo lajm i mirë, përsa e përket ku të gjithë prisnim lajme të mira për integrimin, por është një lajm i keq për Kosovën. Por ju njoftoj që ndiqni pikërisht një pjesë të fjalës së zotit Macron referuar Kosovës dhe referuar të gjithë tensionet mes Prishtinës dhe Beogradit. Comme vous le savez, nous suivons avec beaucoup de vigilance. Ne ndjekim me shumë vigjilencë tensionet që ekzistojnë mes Prishtinës dhe Beogradit. Franca dhe Gjermania kanë bërë një propozim udhërrëfyes që unë mendoj që është i fortë dhe i mirë dhe presim që të respektohet nga të dyja palët. Mendoj që është përgjegjësia e zotit Vučić që ta dënojë prerazi aktet e 24 shtatorit. Sepse kontribuon në rikthimin e qetësisë në kufi. Dhe më pas, etapat e ardhshme dhe ajo që ka presim nga autoritetet kosovare dhe serbe është e thjeshtë. Riorganizimi i zgjedhjeve në komunat ku këto u bënë në kushtet e papërshtatshme, pjesëmarrjen e serbëve në këto zgjedhje dhe në institucione, njohjen e asociacionit të komunave serbe nga autoritetet kosovare. Si pas kësaj radhe, plotësisht dhe totalisht. Dhe pres që presidenti Vučić të jetë përgjegjës, pres një të njëjtën gjë nga presidentja dhe kryeministri kosovar. E them me shumë qartësi, ne ju kemi besuar për çështjen e vizave, çështja është pezulluar nga ana e Francës, sepse bëhet respekt, ka të bëjë me respektin e fjalës së dhënë, dhe fjala nuk po mbahet, pres që të angazhohen të dyja palët që të ecin për para një javë të ardhshme, është kushti i paqes në të gjithë zonën. Dhe në fakt, Fiorella, nëse zoti Macron do të kishtë mbëritur dje më herët gjaditës në Tiranë dhe do të bëje pjesë e samitit në kuadrët procesit Berlinit, këtë lajmë, Albin Kurti do të ja kishtë e njoftuar vetë, apo jo? Besoj që Albin Kurti, Denisa, është në dinit të këti fakti, por kjo mbetë për të parë se do ketë një reagim pas deklaratës që bëri zoti Macron në Tiranë, por nga ana tjetër duhet themi që president francezë nuk e fsheu të gjithë mbështetjen që jep Serbisë, pasi kur përmendi procesin e integrimit dhe të gjithë këtyre viteve që vende Ballkanit Perëndimor kanë qenë në pritje edhe të një vendimi nga Bashkimi Evropian, ai deklaroi që Serbia prej kohësh po qëndron pezull, një shtetë që unë e kam shumë për zemër, dhe madje në fjalën e tij nuk kishte asnjë dënim përsa përket sulmit të 24 shtatorit nga kriminal serb apo mbajtjes së zis nga Beogradi, duke mos i dënuar autoritetet atje apo duke mos kërkuar dhe asnjë hetim të paktën për këtë pjesë përsa i përket të gjithë këtyre tensioneve, përveç
vendimet tashmë janë marrë për Kosovën dhe kjo mbetet për të parë se si do të shkojë edhe situata. Por nga ana tjetër, vetë zoti Rama ka kërkuar që presidenti Emmanuel Macron së bashku me kancelarin Scholz të jenë ata që të udhëheqin dialogun mes Kosovës dhe Serbisë për t'i ulur në tryez dhe janë të gjitha këto zhvillime që tashmë pritet që të kenë një zhvillim përsa e përket edhe dialogut apo vijimit të tensioneve mes Prishtinës dhe Beogradit, pavarësisht se nga ana e Kosovës ka një vendim që papatur një dënim për Serbinë nuk mund të ulën në tryezën për të rinisur dialogun mes tyre. Faleminderit Fiorella për këtë raportim.